Ende u pa u prejë shëriti dhe fillojnë të hasen problemet e para në infrastruktur. Bëhet fjalë për projekti në rrugës paralel me rrugën e portit, i cili është një projekt për hapi në një rrugë të re. Ky aks kryon komunikim me rrugën Skënderbeje me qëndrën e qytetit dhe në anën tjetër me rreth rotullimi në hyrët të dursit, ku drejtimit të qënë në zonat të ndryshme të Shqipëris. Në të projekt, thuet se janë trajtuar ujrat e bardha, gjelbërimi, ndryqimi rrugor, sinjalistikat orizontale dhe vertikale dhe shtresat rrugore të cilat janë projektuar si pas evropiane. Po ku ka një vënd e Europianë të cilin bët një investim dhe ende pa u përruar a i shkatarohet? Asfalti i cili ka vetën pak ditë që është edhur dhe ka zënë vënd, qa e cërish për të gjetur pusetat e ureve të bardha apo të zeza. E gjithë kjo është pasoj punimeve që bëhen pa një plan urbanistik dhe nëzitohet për përfundimin e tyre para datës 21 qëshor. Një fakt i tjil nuk vjetër e vetëm në këtë investi, por edhe në shumë rrug të qytetit, si që, që është ajo e Kodorvillës, ku sërirë si pasoj punimeve pa cilësi, pas përfundimit të saj, pati qarje dhe gërmim të asfaltit.